Miq të radios Ngjallja, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në emisionin Intervista e ditës. Sot jemi në ambientet e Katedrales Ngjallja e Krishtit në Tiranë për të intervistuar, për të bërë një intervistë të shkurtër me çiftin e misionarëve Theofani dhe Stilianos. Faleminderit dhe mirë se keni pranuar ftesën për të bërë këtë intervistë bashkë. Thank you for accepting the invitation for the interview and welcome. It's a pleasure. Le të nisim në fillim këtë bisedë me një përshkrim të shkurtër rreth jush. We would like to start this interview with a brief introduction of you both. Okay. So, I come from a small state in America called Connecticut. Unë vi nga një shtet I vogël I Amerikës që quhet Connecticut. It's close to New York. Është pranë New Yorkut. And growing up, my family was very involved in the church. Gjatë kohës që rrita, familja ime ishte shumë angazhuar në kishën. I have several brothers and sisters. My parents and my grandparents, we all live close. Kam disa vëllezër dhe motra, prindërit edhe gjyshrit e mi jetojnë bashkë, jetojnë pranë njëri tjetrit. So, for my university studies, I stayed close to home. Pra edhe për studimet universitare, ndeta pranë shtëpisë. And I have a degree in psychology. Dhe jam diplomuar për psikologji. And then after I graduated, I needed more time to understand, I think, really where I should take my life. Mbasi u diplomova, më desh një farë kohe që të kuptoja se ku isha edhe ku doja të shkoja në jetën time. And this was a very important time. E kjo është një kohë shumë e rëndësishme. I spent a lot of time thinking and praying. Kalova shumë kohë duke menduar dhe duke u lutur. So after that year, I decided that it would be best to study theology. Dhe mbasi kaloi një vit, mendova se më e mira, zgjidhja më e mirë ishte që të filloja të studioja teologji. And for my theological studies, I also explored mission work. Dhe për studimet e mia teologjike u fokusova tek misionarizmi. Yes. And I graduated in 2015 and then worked in the church for a few years. U diplomova në vitin 2015 dhe për disa vite punova në kishë. So I was born and raised in Florida. Pra unë linda Theofani në Florida. And it is a very warm state. Është një vend, një shtet shumë I ngrohtë. So I get cold very easily. Pra edhe tani kam shumë ftohtë. My parents also were both in the church. Edhe prindërit e mi ishin të përfshirë dhe të angazhuar në kishë. My father is an iconographer. I mati është ikonograf. My mother is a psychotherapist. Dhe mamaja është psikoterapiste. And my grandfather started the Church of St. Raphael, Nicholas and Irene in Florida. Dhe gjyshrit e mi filluan kishën e Shën Rafaelit, Nikolas dhe Irinit në Florida. My journey to the Hellenic College was a little bit of a different route. Rrugtimi im për tek kolegji Kryqi I Nderuar ishte çik më ndryshe. So when I was in high school, I thought I wanted to work at Disney World and be in movies. Kur isha në shkollë të mesme, mendoja se doja të shkoja në Disney World të bëja filma, të merresh me filmat. When I was in high school, my dad said, "Well, why don't you look at Hellenic College and study theology?" Dhe kur isha në gjimnaz, I mati më sugjeroi që të shkoja tek kolegji I Kryqit të Nderuar dhe të studioja teologji. And I laughed. Edhe unë qesha. And I said, "That's not happening." Dhe thashë jo nuk ka për të ndodhur kështu. I said, "I know what you're trying to do. You're trying to get me to marry someone from the seminary who's also studying theology. It's not going to work." E di çfarë po mundohesh të bësh, po mundohesh që të drejtohesh, që të martohem me një djalë nga seminari, por kjo nuk ka për të ndodhur. Well, my dad is smarter than I am. Por I mati është më I zgjuar se unë. And he knew that if he left t-shirts and brochures everywhere in the house, dhe dinte se po të linte bluze të trikotash edhe broshura kudo në shtëpi, that eventually I would look into the school. Unë do t'i shikoja në një moment. So one day I'm on the computer and the website opens up. Pra një ditë teksa unë po rija në kompjuter, hapet website-i. And that was it. God spoke to me and that was the only school I applied to. Dhe kjo ishte pra për mua, Perëndia më foli dhe kjo ishte vetmja shkollë në cilën aplikova. So I went to Boston to Hellenic College Holy Cross, where I met Stiliano in my first week. Pra shkova në Boston, në kolegjin e Krishtit të Nderuar dhe e takova
takuara Stilianin në javën e parë. So everything I said I wasn't going to do, I did. Pra bëra çdo gjë që thashë nuk do të bëja. From there, I got a degree in religious studies with a minor in human development. Dhe aty u diplomova në studimet religjioze me gradë në Like psychology, human development. Në zhvillimin njerëzor, para shumë se psikologji. And then through Stiliano, I learned about missionary work within the Orthodox Church. Përmes Stilianit mësova për misionarizmin e Kishën Ortodokse. And we both knew we wanted to do it together. Dhe të dy e dinim se kjo ishte ajo që donim të bënim bashkë. I graduated in 2016. Unë u diplomova në 2016. And we were married in 2017. Dhe në 2017 u martuam. And we have now officially arrived in Albania 2021. Dhe tani në vitin 2021 jemi në zyrtarisht të lëvizur zyrtarisht për Shqipëri. Ka dhe Zotit. Çfarë ju nxiti që të bëheni misionar dhe pse zgjedhët pikërisht Shqipërinë? What pushed you into becoming missionaries and why was it that you chose Albania? I think for the both of us, we've always had a desire to work in the church. Mendoj se për të dy ne ishte dëshira jonë për të punuar në kishë. In some capacity. And when we both got to Holy Cross, Hellenic College, and learned about mission, it spoke to us. Dhe kur shkuam në kolegj dhe studuam misionarizmin, kjo është sikur na foli, pra sikur na bëri që të vendosim. So we both took small trips, mostly with the organization OCMC. Të dy ndërmorëm udhëtime të shkurtra, kryesisht me zyrën e misionarizmit të Kishës Ortodokse. And we tested and we experienced in small ways if this was the work that we were. Kjo ishte prova dhe eksperimentuam dhe pam në mënyra të ndryshme që kjo ishte rruga që donim të ndiqnim. So through these small mission trips, we fell in love with missionary work. Përmes këtyre udhëtimeve të shkurtra dhe punëve misionare, ne ram me dashuri me misionarizmin. Originally, we had developed a relationship with His Grace Athanasios Kunda of Kisumu, Kenya. Kishim krijuar një lidhje të fortë me hirësinë e tij Athanasios Kunda të Kenjas. I met him on one of my mission trips. Unë e takova atë në një nga udhëtimet e mia misionare. And we developed a friendship. Dhe krijuam miqësi me të. And then Stiliano and I took a trip together. Edhe pastaj unë dhe Stiliani bënë një udhëtim bashkë. While we were engaged. Ndërkohë që ishim të fejuar. And developed an even better relationship. Dhe krijuam një lidhje akoma më të fortë me të. So much so that he came to America and he is the Bishop Emeritus. Aq sa ai erdhi në Amerikë dhe ai është peshkopi prifti që na martoi. But also we felt inspired by him, but also to work in Kenya. U ndiem të frymëzuar për ti, por edhe që të punonim si misionar në Kenya. So it seemed like God was taking us in one very specific direction. Pra dukej sikur Perëndia po na drejtonte drejt një vendi shumë specifik. And then before we were supposed to go to the Orthodox Christian Mission Center. Dhe përpara se ne supozuar që të shkonim te zyra e misionarizmit të Kishës Ortodokse, to tell them this is where we'd like to serve. Që ti deklaronim atyre që këtu duam ne të shërbejmë. He got very sick and died. Ai u smur shumë, pra hirësia u smur shumë dhe ndroi jetë. And that was the end of that. Dhe kjo ishte fundi I kësaj. So that was very difficult for us to process. Kjo ishte e vështirë për ne, që ta përjetim e vështirë për ne. And we learned that maybe this wasn't God's will for us. Dhe kuptuam se ndoshta ky nuk ka qenë vullneti I Perëndisë për ne. So after a lot of prayer and a lot of listening to God, pra pas shumë lutjesh edhe pas shumë kohë që ne dëgjonim Perëndin, we learned He was calling us to Albania. Kuptuam që ai po na thriste për të shërbyer në Shqipëri. In every conversation we had, në çdo bisedë që kishim, Albania came up. Vinte vazhdimisht tema e Shqipërisë. At the supermarket, në supermarket, walking our dog, duke quar qenin shëtitje, just talking to people. Ose thjesht duke folur me njerëzit. Albania was always brought up. Gjithmonë përfundonte bisedat tek Shqipëria.
And so we reached out to the missionaries here, Pra ne krijuam lidhje me misionarët që ishin këtu, especially Father Stefanos and Prifterash Alexandrovitsi, sidomos me atë Stefani dhe Prifterash Aleksandru, who are our Gubadi and our Romanos. që janë edhe kumbarët tanë nga martesana, And we spoke with them about their time. dhe folëm me ta për kohën që ata kishin qenë këtu. And from there, with more prayer, we said this is where God wants us to be. Dhe që nga aty, mbas shumë lutjesh, e kuptuam që këtu ishte vendi që Perëndia donte që ne të shërbemi. And in that moment that we said yes, we were filled with so much joy Dhe në momentin që thamë po, u mbushëm me gëzim të madh, that we couldn't wait to get here. aq sa nuk po prisnim dot që të vinim. Si e gjetët Shqipërinë kur erdhët? A ishte Shqipëria ajo që kishit menduar? How did you find Albania when you came, and was it what you had expected? Well, I would say that we found an experience of hospitality, of welcoming, like we were family. I mean, both from those who are in the church, but also just people we had met, and it encouraged us. Ajo që më bëri përshtypje që në fillim kur erdhëm ishte mikpritja dhe bujaria e njerëzve dhe jo vetëm orthodoks, edhe ata që ishin jashtë kishës, dhe kjo na nxiti më tepër që të rinim këtu. Na inkurajoi më tepër. I would also say because we both enjoy culture and language. Me që ne të dy e duam shumë kulturën edhe gjuhën, it's both a challenge but also a pleasure, a joy to take on and to learn and to now be a part of the culture here in Tirana and in Albania. Dhe megjithëse është sfiduese, por është gëzim i madh që po mësojmë kulturën dhe gjuhën dhe të jemi pjesë e kësaj kulture në Shqipëri. We also both learned about the history of Albania Të dy mësuam edhe për historinë e Shqipërisë at the seminary në seminar through our dear friend and teacher, Father Luke Veronis. përmes mësuesit dhe mikut tonë të shtrenjtë atë Luka Veronis. And we both have been to Albania before Dhe të dy kemi qenë në Shqipëri edhe më përpara, on short-term teams with Father Luke. në disa udhëtime të shkurtra me atë Luka. So we've learned about the history and the growth of the church. Pra kemi mësuar që më përpara për historinë dhe për ringritjen e kishës. So now living here, after learning all of that, Pra, mbasi kemi mësuar këtë, tani që jetojmë këtu, is very humbling. duke parë gjithë historinë e kishës dhe zhvillimit dhe tani duke ardhur këtu dhe duke përjetuar këtu, është shumë modeste. Cilat janë angazhimet tuaja këtu në Kishën Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë? What are your engagements, your works at the Orthodox Autoqefale Church of Albania? So, within the church, we have been blessed by his beatitude, the Archbishop, to support and to work and be a part of the staff of the youth office, and to assist in different ways. So, we have been. Pra, kemi marrë bekimin nga Fortëltoria Kryepiskopi Anastas për të qenë pjesë, për të mbështetur, për të ndihmuar në zyrën e rinisë. So, for instance, we are helping with a Bible study, which Për momentin, po ndihmojmë për studimin biblik, which is every week. që është çdo javë. Wednesday night, 6:30. Është të mërkurën në orën 6:30. So, that's one element of our work here. Pra, kjo është një pjesë e punës tonë këtu. We also work with the young adults for catechism on Sundays. Punojmë dhe me të rinjt për katekizëm të dielave and with all of the excursions within that office. dhe me të gjithë ekskursionet që organizohen në zyrën e rinisë. We hope to help out more with the radio station wherever is needed. Ndihmojmë edhe me radion sa herë që kemi, sa herë që ka nevojë për ne. And since having been in Albania, we were asked to also help teach English. Dhe me që kemi qenë në Shqipëri, na kërkuan që të ndihmojmë edhe për të mësuar anglisht. So we have a few classes at the Protagonist School in Tirana. Pra japim mësim në disa klase në shkollën Protagonistët në Tiranë. We teach English. I mësojmë anglisht. Se të mirëpritur jeni në kishën tonë? How welcome do you feel in our church?
As the Archbishop said when he first arrived, Siç tha kryepiskopi kur ne erdhëm këtu fillimisht, you are his family, so feel comfortable being here. And tha e jeni si familje, pra ndihuni mos e të mirëpritur që të jeni këtu. And in reality, that's how I feel. Dhe në të vërtetë kjo është si ndjehemi. And we thank God for this. We thank Edhe everyone. falenderojmë Perëndinin për këtë. Would you like that? We're all brothers and sisters in Christ. Jemi të gjithë vëllezër dhe motra në Krishtin. And that is something that is so beautiful about Orthodoxy. Dhe kjo është një gjë shumë e bukur e ortodoksisë. To be able to go to a church Të kesh mundësinë që të shkosh në një kishë across the world përmes nga ana tjetër e botës and participate in liturgy dhe të marrësh pjesë në liturgjinë e tyre and to commune with everyone here dhe të kungohemi me të gjithë ata që janë këtu. has been a true blessing. Kjo ka qenë një bekim i vërtetë. Çfarë kishit dëgjuar më parë për Shqipërinë, për Kishën Ortodokse AUTOQEFALE këtu edhe në veçantë për kryepiskopin Anastas? What did you know about the Church of Albania and especially for the figure of Archbishop Anastasios? I didn't know very much personally before I went to Holy Cross Seminary. Unë personalisht përpara se të shkoja në seminar nuk dija shumë gjëra, But when I went to seminary, I quickly realized how important of a figure he is in the church, the church of the world. por kur shkova në seminar, shumë shpejt e kuptova rëndësinë e tij të madhe në kishë në të gjithë ortodoksinë, në gjithë botën. And how important of a witness he is for this kind of work, for mission work. Dhe se sa dëshmitar i rëndësishëm është kryepiskopi për gjithë hierapostollinë e misionarizmit në botë. I also didn't know much about the Archbishop before going to the seminary. Edhe unë po ashtu nuk dija shumë për kryepiskopin përpara se të shkoja në seminar. I also had no idea that missions was a thing in the Orthodox Church Madje as nuk e dija që misionarizmi ishte pjesë e kishës ortodokse. until I got to seminary. Derisa shkova në seminar. And having learned about Archbishop Anastasios through Father Luke Veronis Dhe mësova për kryepiskopin Anastas përmes atë Luka Veronisit and through reading the Archbishop's books, dhe lexova pastaj edhe librat e kryepiskopit. you truly start to realize that he is one of the greatest modern missionaries of our time. Dhe duke lexuar librat e tij kupton se ai është një nga misionarët më të rëndësishëm të kohërave moderne. And I would also say that when I came here 9 years ago with Kur erdha këtu për herë të parë para 9 vjetësh, with Father Luke, he takes every summer a small group of students to do a very specialized course. pra siç e dini, atë Luka çdo verë merr një grup studentësh edhe i çon në vende të ndryshme për të bërë një lloj kursi të vogël. And I was just incredibly impressed by the resurrection of the church. Dhe unë po mohnita nga kjo ringritja, ringjallja në kishën sonë. And just by the resilience of the people to find their roots in the church and to live their faith. Dhe mundi njerëzve për të rigjetur rrënjët e tyre në kishë dhe për ta jetuar besimin e tyre. And this book, when you write in a book, it speaks to you, of course, but when you go and you see and you understand, it speaks very strongly. So. Pra është një gjë kur e lexon në libër dhe të prek, por është shumë më ndryshe dhe përjetim shumë i fortë kur shkon atje dhe e shikon personalisht. Going on with that, when I came to Albania, Kur unë erdha në Shqipëri, it was during the consecration of the cathedral. qelloi që ishte koha e shëndërimit të katedrales së Tiranës. And I have a memory in my mind Dhe kam një kujtim që më ka mbetur of the masses of people outside nga turmat e njerëzve që ishin jashtë katedrales. and having to maneuver my way into the church, Dhe duke munduar që të gjeja një rrugë për të shkuar brenda në kishë, finding myself on the second floor looking down mundova që të shkoja në katrin e dytë të katedrales duke parë poshtë and being in awe of how many people continue to come in the church
Dhe mahnitesha vazhdimisht duke parë se sa shumë njerëz po vazhdonin dhe donin të vinin në kishë brenda. Even after the gospel was read. Edhe mbasi u lexua Ungjilli. So for hours, people were flooding into the church. Pra, vazhdimisht, mbasi kishin kaluar dhe orë, njerëzit vazhdonin dhe dyndeshin për në kishë. And I've never seen anything like that in my life. Këtë nuk e kisha parë asnjëherë në jetën time. And that's always stuck with me. It's always the story I share with people. Dhe ky është një kujtim që më ka mbetur në mendje dhe ja them vazhdimisht njerëzve. So there's something behind that in which you can give the credit to God working through the Archbishop and the people. Dhe kjo është diçka për të cilën lavdërimi takon Perëndisë edhe kryepiskopit që Perëndia punoi me anë të kryepiskopit. And I would also say though that it's not just the Archbishop that we were touched by, that we were impressed by. Dhe doja të thoja që nuk është vetëm kryepiskopi ai që na preku dhe na motivoi. It was the leaders of the church, the bishops, the priests, the priests' wives. Ishin të gjithë udhëheqësit e kishës, pra episkopët, priftereshët. But those who were involved at every level, and we saw how genuine they were in their joy and their celebration at that big event. Dhe pam edhe gëzimin e tyre të madh në këtë event të madh. But just also how they were so enthusiastic about working and being in the church, being a part of the faith. Por edhe se sa entuziast ishin ata për të bërë pjesë e gjithë kësaj eksperience, për të qenë në kishë dhe për të punuar në kishë. So of course, you look at the head and you say, okay, he has overseen beautiful things, but then you look at the whole group and you see so many bright lights, you see so many beacons of workers in the church. Pra po themi që shikon kreun e kishës dhe shikon një njerëz shumë të ndriçuar, por pastaj shikon edhe pjesën tjetër, që janë si fenerë që ndriçojnë edhe ata. So thank God. Pra lavdë Zotin. Unë ju falenderoj që ishit pjesë e misionit intervista e ditës dhe ndatë me neve eksperiencat tuaja në si Thank you misionar. for being a part of this interview and for sharing your experiences. Miqtë e radios Ngjallja, ka qenë kjo intervista e përgatitur për ditën e sotme, bashkë do të dëgjohemi sërish nesër.